Unë nëse dhe të thash, unë e lidhë gjithë gjë, po në një ishull, po. Një ishull që mas shikoja njeri të rishe relax, mua më pëlqen shumë relax, më pëlqen të shtrijem në break date-it, nuk du shëzdhënë, nuk du shampanja, zdu gjëra, edhe buke djath aty, thjesht relax. E ndërojmë, thesh. Po.